Albania. Albania better. E shpejtim djalë. Me gjenë zës kam, për fus pak lazin. Sot do të regojmë patriotismin që kemi jën neve, që ka speedy, jo pëse nuk e njëfni speedy, e ka imin shqip shpejtimi, unë të regoj shpejtësi, edhe emri ti e shpejtimi, e shky këtu, dhe së gjithë e njëfni, edhe aji është një shqiptari devotshëm, është patriot, dhe mbi të gjitha, kashar. Një për më shumë kod, do bërë një like e subscribe ju, qik follow në Instagram se di unë keni qef ju, po dhe të butoni subscribe dhe qyeni, se dhe një fund të vitit dhe dhejmi 10.000 subscribe së quna. Kena ko edhe një muj, për një muj besi se të shkojmë, se dhe e bojmë. Dhe më dhe, afërstisht 2 muja janë, se jemi në datë 5 nëntorë sot, po që, jo jemi në 4 se vitu dhe një 5, po që ne, se qarë problem, dhe shikoni me speedin, shqiptarin tonë. Okej, okay, tof klipit i kam marrë gjitha nga TikTok-u që unë. Edhe nisim me videon e parë. Video e parë është kjo. Albania! Edhe sharkoj flamurin, edhe sharkoj. Kjo do të thotë speedy e shqiptar. Nëse, po i nis nga më të voglat edhe deri më të mëdha se çka ka bu speedy për shqipet. Okej, okay, më kë po shkojmë tek okej. Okay. Tani fillojnë kënga të këtyre. Okej. Astra Toss Super Chatted $2.62. Çfarë është kjo ta? Ta shoh çfarë do bëj speed. Pse? Yo speed show some love to Albanian bro. Albania baby. Me sa po shoh e po shikoni që speedy është shqiptar ai. Unë besoj se i ka tatuash Shqiponjën. Tani do kalim me videon tjetër, po ju bëni subscribe, me gjithë se pa do të dyja. Fillim më tek ekstremet, e fundit është një live stream që është tal maksimum me një serp. Pe bim e bip se nuk i përmenda të emri tyre, varilesht e kuptoni vetë, jo? Po që shifen i edhe pjesën tjetër. Okej, okay, tu është kur speedy fall ship. Albanian? Jam Albanian. Alright, I'm on a test of Albanian knowledge. Speak Albanian. Yeah, qabon e mirje. No, Albanian. Albanian, yeah. Yeah, Albanian. Speak it. Yeah. No, I'm from Albania. Are you from Albania? I'm Albania, yeah. Alright, speak it real quick. Chabone, Mirje. Chambon, yeah. Chabone, yeah, Chabone. Yeah, Chambon, how are you? Chabone, yeah. Chubon, yeah, cha, hola, kayete. Albanian language? No, I speak dialect Albanian from like Oregon since 1864. Okay. I speak the like the number one Albanian Oregon language. It's called Country flop. Yeah, eagle. Eagle. No, birds. Okay, I said, ka shumë vizion në Amerikë, tu është nga troju qik, po që nejse, s'ka problem. Edhe tha qabone. Ka rru qik se, e kuptoni, ka është në migrim në Amerikë, ka e haroj ju, e kuptoni. Ki kalu me vizion tjetër, tu ja ka bo disi më të matë, ja ka bo disi në atit shtetit, që se përmendim do të dini ju që shtetit është. Find a flag of Switzerland. Po los një lojë këtë do gjithë flamurin e Zvicrës. Edhe i ratë në direkte në si Shqipëria. Kjo Shqipëria, tha. Ta një tjetra është gjithë flamurin e... Edhe a i thot që se ajo gjëja nuk ka, se ka një flamurin. Dhe thanë guptim që se besoj që a i shtetit këtë në i shtetë. Qytet, e mire ka thënë. Se besoj të këtë në i flamur. A i është tip qytetit dhe. Këtu ja ka po disin fëqishëm, se i ga... Ore direkte, si që tha, ishte lujt më të lojnë, Shqipërin e daloj direkte, se ku ishte, pa flamun, jo, thosht e teksi lartë, se që vetë, ke parë nuk thosht e që teksi gjithë flamun e Shqipëris, thosht e gjithë flamun e Zvicrës, edhe gjithë i Shqipërin, direkte me të parën. Pas e të tjeta, të ka i shteti, më sa shajmë kodë se për video kushe bo bip, po që nejse, dini vetë, ju shajnë me mëndje, dhe a jemi live. Jemi live. Nëjse, aty lezon dhe gjej shtetin e kësaj, edhe i tha që unë s'pesoj të ketë një flamur ky, edhe sepse më duke si qytet, tha. Ok, hale me tjetërën. Yo! Yo, are you Albanian? Yeah! Ah, bravo, e shef qa patrioti është, sa shef shqiptar, ta ke po Shqiponjën. E qatë bëjë migrimi, e qatë bëjë Amerika, ja arot gjitha, sa me bëjë bëjë. Pra, krenarë në djetje shqiptarë. Ti e trash kjo më duket po. What part of England you from? I'm from London, bro.
cilën pjesë anglisë rriti thot e ishte nga Albania. Jam nga Brixton. Brixton, yeah? I'm a real Albanian. Oh, jam nga Brixton, tha dhe jam shqiptar i vërtet. Real Albanian, real album, shqiptar. Real album. I'm a real Albanian. Dhe sa serios rritë, nëse kuptoj, Speedy ish legendë shumë. Ta një tjetra. Bosnians? Bosnians? Në, jenë nga Bosnia, i thot. Bosnia. Bosnia, yeah. Bosnia po, thot, po. Yeah, but Albania is still better, though, you know what I'm saying? Oh, Albania mbetet gjithmonë me mirë, thot. E shpejtim djallë. Okej, okay, tjetër kjo ka dalë me i date me i gocë. Do më thënë, ishte përmërmi maturë, mduke, nuk e me mëndë se si ka qenë nga kjo pjesa, po që dhe shofim bashkë, se qa kam bo. Nga që ndjenë shumë vetën shqiptare dhe e kap madhi për Shqipëri gjithmonë dhe filloj që i këngë shqiptare. Yeah, see, this is a song I know. Right, yeah, my turn now. It's all falling into two lines, into two spots, Habibi. It's all falling into two. Okej, okay, ajo gotë s'pe kupto qa po thot, po mduke se pe pëlqet tani. Tani mduke se shve. Bremi mature mas i ka zjetë presoria këta, edhe kjo se ka pëlqy këtë. Po s'kure pa që përgndon dhe shqip, shqipe, shqipe. Mduke si... Ti qka këtu ju rriti ju po ka që ma dhe... Qa ndodhë kur je shqiptarë? Dhe ta shofi mje. E shqip e pëlqe! E shqip e pëlqe! Ok. Opa. Shqipja sytë. Shqipja sytë edhe mimika. Ok. What am I doing wrong? What am I doing wrong? I don't understand. Nuk e kupton kjo, uaj, është bërë një lemsh të somak. What do you mean? I don't understand. What? I don't understand. I don't understand your music. What do you mean my music? Is it bad? No, like I just don't understand it. Ah, nuk është e keq që tha, po thjesht nuk e kuptoj. Bëj një lëmë stomak andaj. Yeah, yeah, I can hear you. Bro, wait. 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 Bro. Bro, bro. You see this? You see this? Speed! Speed! Shout out to Albanians, man. Shout out to Albanians. Yes, sir. Sir, man. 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 Can you repeat after me please? Yeah. Okay, tani prisni shihni çka ka bërë Speed, çka ka thënë. Keep shit for me. Yeah. Big up for Speed. Big up for Speed. Në koment e poshtë do W Speed, W jo, W shpejtimi, W shpejtimi. This is the man. This is the man. Yes sir. This is the man. Speed, when you coming to Albania, man? Oh, po e pyet kur do vi Shqipëri? Bro, I'm coming to Albania, bro, soon, bro. I got a planned marriage in Albania. Po thot kjo, po planifikoj një dasëm në Shqipëri, dhe do vi së shpeti. Okay, you let me know, I come, I be your bodyguard. Yes, sir! Okay, këtë këngë se kam qef, edhe këngëtarin që e këndon, po që për hatër Speedit, po e lem këtë video. E di dhe marrë shumë hate nga gocët, po që... I don't give a f***. Oh, from Slovakia. Oh, yeah, and I'm from Albania. That's crazy. Po, shfaq qirë këtë. How old are you? I'm 20. You what? Jam 20, tota, jo. I'm 20. You 20? Where you from? Ajo është nga... Albania. Albania better. Me gjithë të skam, po fus pak lazin të në këtë editim, po që... Nëjse. Tani do halen me të fundit në ekstremen, ku për mendimi i ti me shënjërimi, ose jo, poshtërimi me i mathë që është. I është lutë për të jetë të shumë mirë të video, për i është lutë që nuk e di të bëj subscribe, nuk e di të bëj follow, në follow më duke, në di bëj follow më duke, apo subscribe, se di, po që nëjse, edhe Speed i thjesht që shtalli, i ka thënë kush ka qenë dhe qati, bërë një spam flamurin e Shqipërisë të qati ti. Everybody fucking spell my Albania. Ashtu i thon chatit, gjithë bëni spam tek chati i ti i Albania, domethënë flamurin në Shqipëri. Si mi se fuma se follow on Instagram, I'm best. Oh, të lutem i thoshë Speedy bëj follow on Instagram. Wow, Speedy u tall, kishi gjithë live, ndërkohë ashtu e pa live atë, se po e ndjek.
Dërgot, Speedy është total lesht me të. Këtu këtë në fundin e videos, nuk e ti nga gjitha videot që kam po. Nuk e di, kjo video se ti, ore, e kam po me gjithë shefë, vla, nuk e di. Dhe dhe videot gjerë e kam po me gjithë shefë, po se ti si ta shpjegoj. Ne ise, një kanajsi tjetër kjo. Po tani, me që se jam në fundin e videos, bëni like e subscribe, follow mu në Instagram, edhe mos arroni që butoni subscribe dhe ta shpërthejmë, bëni sa më shumë share të kanalin tim, diku ku më mirë ta bëni, te grupi klasës, WhatsApp. Është gjëja më perfekte, edhe shkruaj aty, bëni subscribe dhe çoni se është super djalë. Bëni çik shefin, eh? Më miru pafshim mbyllim videon se shkruaj shumë gjatë. Speed I love you.